Olef Kaflamuj. Që vini vërtetë në bulevard, pas e shkonë në parlamenti, i gjunën gjysore policisë me flakadan, bani më 2019, ka qënë 2020. Pra, 3-4 vite ka kaluar. Dhe thashtë se u këthujen prapë të ka i skenar, për pak të aty e kuptuan, u këthujen në selin, nuk dinin që ato që thashtë, ne do rëzëm të proteste, mos bindja, do të anëgjën, dhe doli lideri i protestës, edhe një konferenci për shtyp, pasaj u këthujen prapë, mori dhe një urdër tjetër, dhe dhe konferenci për shtyp, prapë nuk thasi që prisa një kur dali prapë, edhe thotë se për qëfar e bënë, edhe qëfar arritën. Ja të flasë dhe Shabani? Po pa tjetë. Bjem dhe akord për disa nga qështje që u diskutuan këtu për Sali Berishë, nuk besë se kemi një diferencë. Por, problemi është që kur këta kanë qenë opozit, nuk i ka arrestuar njëri për kallëzim të korupcionit. Dhe që ndohë thu është që në rastin e Saljani, personi që qartazi në arrim të kuptojmë që është hakmar, ju, si Parti Socialiste, keni vënë në krye për të reformu SPAK-un. Pra, për të dhënë dhe më shumë influencë mbi drejtsinë. Tani, besoj, pavarësisht se ajo tymnaje dhe fishek zjarët e Flamur Nokës në eqë vëmëndjen, kjo nuk ju lëshiron juve nga përgjësia. Pra, këtu ka disa arsye legjitime që i qënë njerëzit të protestojnë. Dhe unë besoj që, sidomos kjo rast, në vetë vete tregon se sa shumë ka shkuar majoranca juaj. Pra, fakti që Komisioni Gjafa tani është refuzuar nga ndërkombëtarët, është refuzuar nga institucionet e tjera. Besoj që duhet ju bëndë një juve të bëjë një hapë në pas, po ju ja jepni këtë, ja jepni dhe këtë argument opozitës, sepse ju leverdis. Dhe në këtë pik, kjo është një lojë që të duja palet përfitoni. E tensiononi kotë, hiqni vëmendje nga problemet reale, a i tjetri ka hallin me drejtsinë, ju keni hallin me të vërtetën, dhe në fund të ditës, ajo që vuan është qytetari shqiptar. Shumë mirë që kjo bisedë bëhet hapur dhe shumë mirë që kjo bëhet në publik. Pra, përse përket kolegu Celjani, thash, është njeriu që mori përsipër publikisht të kallëzoi Fatmir Gjafën i cili po drejton reformën në drejtësi. Dhe kishte një vëlla trafikant ndërkombëtar droge. Pra, ka një lidhje këto apo janë rastësi? Mori përsipër të nxjerrin në publik dhe të marrë autorsinë e një trafikant ndërkombëtar droge. Jo, që është manipulimi. Jo, jo, jo. Jemi juristë. Jo, baba, por ti ke një përgjigje klasi për ato që thasë se kallëzimi i rrem, pa kallëzim zot Fatmir Gjafa. Pra, unë jam jurist. Sa i përket Fatmir Gjafa. Ne një kallëzim i rrem ka dhe fabrikimin e provës. Po pra, po. Ministri i brendshëm në detyrë. Mbas një rast unikal në gjithë historitë që jetojnë. Normalet ta kesh vllajën trafikant droge, dhe mos arrestosh, rast unikal është. Bëri dënim i vetmi, që pranojnë ministër i brendshëm në detyrë, që vllai i tij të kryente dënimin. Sepse s'ka dhe mund mos ta bënte. S'ka i bot familje, ku deri vlla për trafikantin e drogës në detyrë. Po të lutem të flos. Po do ta kthej për ligjin. Ne kam komplet gjë tjetër. Vetëm një sekond, vetëm një sekond. Po mirë, atë unë dash. Ti je ministri i policisë. Të kesh një trafikant droge që është vllajot, mos ta dish ai lëvizi lirë. Jo, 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 është manipulimi. Pra, për një ngjarje të bërë në rini të ti, pranoj të merë të dënimin. Se shkoj në burgaj. Po pra, se për një ngjarje të bërë vide për para. Pra, po e kërkon dhe Italia. Po nuk ishte quar. Po nuk ishte quar. Po nuk ishte quar. Nuk ishte quar. Nuk ishte quar. A ishte i lirë këtu. Dhe kjo është të shimi mandër mjë të beshti. A ishte i lirë këtu në dëpoj që vlajtë e edhe bisedat vërtetës, që fëse ka një forcë politike, që e shprek të djesim për të thënë të vërtet,